ka pas produksion që ka thonë ti do shme ardhë me gjiru, po une dërgojmë ku mu vesh. Më falë, mu vesh as baba jam së më ka tregu që ka me vesh. Pes, eventualisht që e kanë majtë tregur muzikor, po më ndej mas luftës dulën shumë. Shumë. Po tash, nuk përdu me thonë kur gjo, larga saj, po më pengon veç ajo që të mirëve nuk ju japët shumë hapsirë, edhe të mirët nuk po paguhen qa që sa e meritoj, po me gjitha të, unë mendoj që kur fillon karjerë të mirë, në një vend të mirë, edhe plason muzikë të mirë të ata njerëz, ki me pasë edhe publikun e zgjedhën, edhe qaj publik kur të fëton ty, e din sakt për qka të fëton, për që ata e kanë malet. Mande YouTube, ki kong, të lifare, që mund është ti me përzgjedhë, kemi publik që po din me zgjedhë, kemi njerëz që në qofë se të fëton për diqka, e dim se po të fëton. Mesin këngëtar, që ja japin vetin këngëtar, veç në televizion, me një klip, me një kong, me një diqka, po për performance live, kemi shumë të mirë, po kemi edhe ato që mesin aty ku e kam vendin. Sa i përket fjallës këngëtar, e, si femën, është shumë fështirë në këtë industri me jetu. Pse? Mas pari ki punë me, s'përdi që me thonë, me jo normale, thash, tu fillu prej, ka pas produksion që ka thonë, ti do shme ardhë me gjiru, po une dërgojmë ku mu vesh. Më falë, mu vesh as baba jam, së më ka tregu që ka me vesh. Une një jem komad kështo që shjam, edhe nëse të pëlqen ty mirë, nëse të pëlqen, në ndroje programin. Mandej, ka pas, duesh me këndu këto, duesh me këndu këto, jo. Unë e dërgoj me këndu në filon diskotekën, filon venin, jo, nuk mund është më ndërgu kërkon. Sepse ti ma blinë veç zonin për që ato orë që unë ka me arë me performu për ty. Po vendin e zgjidhi une. Exakt, po. Ose familjen e zgjidhi une. Tash, nuk mund është gjithkosh me qenë pjesë e asaj knasije. E kuptushme, po. Po, pse është fështirë, është që kjo që po mundona me përmledhë me pak fjallë. E themirë, e themirë. Me gjitha të, mundemi me zgjedhë. Sot mundemi me zgjedhë. Kjo është e mira. Plasohet që ka të plasohet, te e kënë dorë që ka të veç përdojnë me dëgjua dhe me pa. Pa tjetër. Edhe me qenë të njerëzit e duen. Fekt. Ati ku duen. Bash. Hajde bre Dorem, se qështë po të shëtë që i ka dënë diqka. Po për ndërlidhe një pytje, qëtu me këngëtarë. Hajde shpejt, se na fiturun edhe minuta ta. A me ndonë që në ditët e sotit ka këngëtarë, që si janë që ka shumë, ka edhe këngëtarë që gëzojnë famë edhe vlerësim prej publikut, e në faktikisht nuk e meritojnë që ata që e gëzojnë, nëse po, a mundesh me na F2 ose 3 emna, edhe në arën tjetër, të regon atë lutë M2 ose 3 këngëtarë që ti gëzojnë respektin tënë edhe menon që janë shumë të mirë edhe frimzohesh prej tyne.